Un jam ministër i NATO-s, ministër i Maqedonisë së Veriut dhe jam ministër me përkatësi etnike shqiptare. Po jeni shqiptar? Jam shqiptar, jam shqiptar. Dhe keni familjen tuaj në Kosovë? Po, një gjysmën e familjes. Pra nuk mund ti ta nashkalonit edhe pjesën e motive. Edhe jam rrit këtu si familje. E qartë, pra nuk mundeni emotivisht të mos jeni... Sigurisht, po, shifni, ne kemi një parim atje se politika strategjike krijohet me kokën akull dhe me zemrën zjarë. E qartë. Do të thotë gjakftoht, po me shumë pasion. Dhe ne nuk kemi provuar parimet tona mbi atë që besojmë se duhet ndodhë në Ballkan. Edhe prandaj kam dalë me planin 9 pikësh si kryesuesi OSBE-s për deeskalim në veri, për shkak se kam kujtuar duke pasur edhe informacione se mund ndodhë edhe më e keqja, që u tentua të bëhet me 24 shtator, se është më mirë të parandalohet se sa të menaxhojmë pastaj pasojat. Ishte fat 24 shtatori, normalisht edhe efektivitet i shtetit, që nuk eskaloi më shumë se sa ishte planifikuar. Por gjitha pretendimet ishte për të parandaluar një eskalim i cili pastaj do kërkonte krejtësisht një çështje tjetër të menaxhimit. Unë në narrativin tim për Kosovën, gjithmonë kam shtyrë idenë se zgjidhjet territoriale nuk janë të duhurat për Ballkan për zgjidhur çështjet etnike. Dhe jam nisur nga parimi se në rajon kemi disa shembuj në dy ekstremet. Nga Dejtoni i cili parasheh kryesisht zgjidhjet territoriale të çështjeve etnike, deri te marrveshja e Ohrit, e cila nuk parasheh zgjidhje territoriale, por parasheh decentralizim dhe integrim. Është e bazuar në këto dy shtylla. Edhe pasaj keni marrveshje të cilat shtrihen diku në mes këtyre dy ekstremeve. E vetmja marrveshje momentalisht funksionale, e suksesshme, ndërkombëtarisht e mbështetur është marrveshja e Ohrit. Që do të thotë se marrveshja e Ohrit e Maqedonisë së Veriut e vitit 2001, domethënë mos të përzihen me marrveshjen e Ohrit për Kosovën, po sa. Domethënë jo zgjidhje territoriale, decentralizim dhe integrim është treguar si modeli më i suksesshëm në rajon. Edhe unë këtë e kam prezentuar si tezë edhe sa i takon asociacionit.